Hashim Thaçi është një prej burrështetaseve më të mëdhenj që ka historia shqiptare në këta dy shekuj madje. Këtu mos ko këtu kur gjumorës për shka. Edhe mu flok, po, tha qërë, tha, bre bir, tha e di, tha që ka marrë Hashim Thaçi sot, tha, til të shë, tha se me që u zgjedh president, tha edhe ndek shanash. Kam pas fatin me pas edhe kryeministër, edhe kryetar partie, madje se kam qenë në organe drejtuese të Partisë Demokratike. Edhe me njoft për afër. Të është shkëlqesia e tij, zotri Hashim Thaçi, presidenti i Republikës, ditën e nesërme që u zgjedh president. Kam dy foto, njërën e kam për qafën edhe kjo. Edhe jam kotë ja shpjegu një histori, sepse prindi jam ishtë smut ato ditë, edhe tha, gjatë kohës një Silvia Alimi ka qenë, që, kjo është fotoja ku është ditën e nesërme që është bërë president, ka qenë e shtune. Edhe mu flok, po, tha qërë, tha, bre bir, tha e di, tha që ka marrë Hashim Thaçi sot, tha, til të shë, tha se me që u zgjedh president, tha edhe ndek shanash. Kështu e Edhe tha? baba, Kështu e tha? Babush, po, rahmeti po shpirtit, tha që okej, edhe e thirrë një bashkëluftar time në atë kohë, person për siguri i presidentit Thaçi, një Ilir Çallapekun, rahmeti po shpirti edhe atij se vdek, një prej djemve më të zët të brigadës 111 të Gravzita dhe Mjasharit, një prej luftarëve më brilant që ka pasur UÇK-ja. Tha po, tha të ardhë, jena që tash jena ndrenas. Thash tregoj, thash presidentit, thash unë i kema tho babush, krejt rrethina jonë, baba stami nga dhe babushi po thot po du me të papa. A po, tha, thuj, hajde del në shesh në Arbër, tha kena me pika. Ish me, ky është bashkëluftari jem, babushi jam, edhe po takohem, ish Smajl Syla në lift, shkoj shumë në një restoran në Arbër në Skënderaj, Smajl Syla në lift edhe presidenti Thaçi, unë edhe babushi. Edhe pi kallzoj gjatë gjithë kohës, çdo vot që i njehke për president, ajo Selvia Alimi i kish qitë parat ato që ishin kundër. Një për, dy këser, bajke kundër, a im shajke me kom laminatit, dip edhe përdër një shprehje, pip. Edhe unë për i tregoj, ajo kënaq të kesh, presidenti. Tha vallaj, tha, edhe unë tha kom dash mi sha, tha, po ku e Tereziti në fillim votat kundër vend me ngje pro, ato kundër mos i ngje, po bashkë bisedojmë. Edhe në bisedë sipër po i tham, qëra, e kem drojën që kjo nuk ka me të përfundu mandatin. Ky është momenti kur jam tha e di, tha që mu nuk më përfundon mandati, tha, po mos harrë, ashtu qysh si kum lo peng Kosovës kur e kemi nis me Adem Jasharin UÇK, ashtu qysh nuk e kum lo peng Kosovës as gjë në Rambuje, ashtu qysh si kum lo peng Kosovës kur e kum bo transformimin e ushtrisë çlirimtare në trupat mbrojtëse të Kosovës dhe themelimin e TMK-s. Ashtu qysh si kum lo peng kurrgjë Kosovës kur e kum transmetu TMK në FSK. Ashtu qysh si kum lo peng kurrgjë Kosovës kur e kum shpall pavarësinë e Republikës, ti ish i bindin, tha se s'kam ja lënë asnjë njollë të zezë edhe unë e di, tha që kjo gjykatë speciale vetë e kom bo dhe e di që bo veç për mu, sepse raporti Dick Martyt nuk u bo për tjetër kanë, përveç për mu. Por, tha, një gjë tha ka me bo, tha që nuk ka bo asnjë shqiptar asnjëherë. Tha që ta miliarde e miliona që pe harxhojnë në për studio televizive, programe, emisione, Rusia dhe Serbia, Falk tha kam ja gjunë vetë tha kur dalë për ati procesi. Dhe ky ka qenë momenti edhe e ruj me kujtim, Hashim Thaçi është një prej burrështetaseve më të mëdhenj që ka historia shqiptare në këta dy shekuj madje, sepse historia ti shtrihet në gjë mos harroni, kur është vra Besim Babaj, nëse nuk gaboj me emrin. Hajde shkurt edhe këtë historia, sepse kemi disa pika tjera që Me njëherë, ka qenë udhëheqësi i Unionit Studentëve të Universitetit Prishtinës dhe për shkak që Besim Babaj ka qenë student, ky ka mojtë fjalë në varrim tina. Dhe ki video në për YouTube, gjithandej, kur thët, qërë, thët, mos e hidhnoni popullin se na kena fol flasëm me grosht, ja kena nis me fol me dy gishta, veç keni me u përball me qitë popull, kur ja nis me fol me një gisht. Unë pe parafrazoj kështu, se prapë ky është qëllimi, pra është dikun viteve 91, udhëheqës i madh, burr shtetas i madh, unë kam pas fatin me pas edhe kryeministër, edhe kryetar partie, madje se kam qenë në organe drejtuese të Partisë Demokratike. Edhe me njoft prej afër. Me njoft prej afër. Po, ka qenë klasë me vllahun tim gjatë nga komplet shkolla, e ka kthy fotografinë e tij, të krejt klasën i ka internu. Kur ka qenë vit 2 gjimnaz. E kem shumë. Histori të përbashkëta, unë me unë uroj shpejt që me 20 korrik të vitit t'jetë gjykatat me akt vendim lirus. Ta kemi këtu, vërtet po vunë Kosova për një president tilla, pishe për një, këtu mos kokë këtu kur gjumorës për shka. E urojmë, ata që e the.